do të më shkrinë operacionet plastike. Kë ka ironizuar sot Efi me deklaratën e fundit. Ishbanori e Big Brother VIP Albania, Efi ditën e djeshme duket se nuk ka mundur të përballoj dot temperaturat e larta të kësaj vere. Me anë të një postimi të bërë një story, ajo u thot ndjekësve të mos dalin nga shtëpia pa arsye si ka përfituar nga rasti të ironizoj, ata të cilët shpeshton se ajo ka bërë ndërhyrje plastike në fytyrën e saj. Sot jam duke shkrirë, por më duket se do të më shkrinë të gjitha operacionet plastike, ka thënë Efi në videon e postuar. Mos vallë, ajo ka dashur të ironizoj të gjitha vajzat e showbizit shqiptar, të cilat tashmë kanë bërë ndërhyrje kirurgjikale në fytyrën e tyre.